Nga Doha në Tiranë, ne shikojmë moment pas momenti kualifikimet. Kemi makinën llogaritse, skuadrat kanang, botrori është në një moment fantastik. Do jemi me Dorisa Keçani, më vjen më shumë gjëra sot. Mirëmbrëmje Dorisa. Në fakt kualifikimi tani ishte fantastik fare i Polonis. Polonis, po. Dhe me kartonat vajti gjithë historia, do ne shpjegoj Drilon Xhebollari dhe shoqëria e tij sot. Dhe patjetër, edhe të ftuar që kemi në panel që janë në panel që janë vërtet interesante, na duhet të paneli i botror. Në panel. Shkojmë me Bashkim Delia, specialist sporti, futboll, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Klodi, ne kemi diskutimin mbi emrin jot. Është Deliu apo Delia? Delia. Delia. Jemi në rregull. Në rregull. Po pse e vini ndonjëherë Deliu e djoja? Po. Ëh, ngatroni këto, se lunit nga presat me ngatresat me A me U, kështu që. Okej. Nuk është një problem. Okej. Klodi Karaj, gazetar në Ora News, mirëmbrëma Klodi dhe mirë se erdhe. Mirë se erdha. Klodi, ju falësoj vetëm mirëmëngjes. Ishte një batutë para disa ditësh me një të ftuar në një studio televizive, tha mirë se erdha, tha ai. Që mua më shkon për shtat mirë se erdha. Mirë se erdha sërish sot. Mirë se erdhe Klodi. Mirë se erdha, faleminderit, kënaqësi. Patrik Bardhi, futbollisti Dinamos, mirëmbrëma Patrik dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Patrik, se gjithmonë Dorisa këtë punë bën. Thotë mua, "Amo, ku i merr këta të vjetrit e burrit?" Dhe merr shumë atë nga ekipet. Këtë punë thotë gjithmonë. O zot, më nxorri gjitha këto. Po do t'i them unë gjithas, është kombotrori tani dhe do themi se domethënë gjenerata e bashkimit që ka bërë historinë sportin tonë dhe gjitha me radhë. Bashkim është ndryshe. Nuk pa krini, do me thonë, kaq. Është vërtet, po ne me që kemi Patri unë këtu, jurojmë të darin... E, kemi dhe Dinamos. E, kemi dhe Dinamos, jurojmë të darin kategori superiore, e tjenë sa më mirë. Oke. Ana Kalaku, moderatore në RTV Ora, mi mbrëma dashur dhe mirë se erdhe në studio. Faleminderit shumë, ta them dhe unë mirë se erdha, u pak kjo punë, për mua që kam mbyllur pas ditën dhe që s'kam lëvizur fare, për herë të parë në fakt në një panel ku flitet për sportin, kam refuzuar gjithmonë, duke qenë se nuk e mbaj veten as për tifozë dhe as për ndjekse të rregullt. Kështu që për herë të parë, Sulqa dhe Dorisa, jam në siklete që mund kemë qenë asnjëherë tjetër. Për faktin se disa siklete kemi kaluar edhe ne në emisionin. Kemi kaluar, po mirë, po e marr lehtë. Do shkojmë mbrapa, pastaj do flasim gjithësisht. Skerdi Lajt Sulogjel. Sulozeqi. Sulozeqi, gazetar, mi bëma dhe mirë se erdhe. Emocionet e kualifikimit. Mba e letë në mirë aty dhe... Ka drejt Dorisa, se unë kam emrin dhe mbiemrin më të gjatë në botë, kështu që ishë në regullë. Që? Skerdi Lajt, Sulozeqi. Po mirë në regullë është... Në 10 shkronja emri dhe 9 mbiemri, kështu që... Në Shqipëri është dhe më të gjatë. Po, po. Mi bëma dhe mirë se erdhe. Po, shikor, në futbol janë këto emra që ngjisin gjithmonë. Nuk e di gazetari. Si është, sepse për shembull Rudi Vata, Iglitare, Altin Lala, me dy rrokje, gjithmonë. Gazetari shkurtojnë, unë se jam shkurtuar, po që... Së dojë të shkonë këtu. Kemi dhe të ftuarin tonë të përhershëm, Drilon Xhepollari, gazetar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Si vajti dita, Drilon, me kartona hankth i madh. Shumë ankth tek Poloni dhe Argentini, ndeshje shumë e bukur, shumë emocionuese. Nisi keq për Argentinën me atë penalti të humbur nga Leo Messi, megjithatë sërish Albi Celeste nuk e humbi përqendrimin, vazhdoi të luftojë fort, pati një performancë të mirë, shnoi dy gola në pjesën e dytë dhe arriti të kualifikohet. Interesante është se në këtë ndeshje pritej shumë edhe nga Lewandowski, i cili qëndroi nje, nuk arriti të ishte një kërcënim, por ndeshja u vendos sepse me pikë është edhe Meksika e cila fitoi ndeshjen tjetër 2-1 me Arabin Saudite, u vendos nga kartonat. Shumë interesante, por që pak ditë më parë diskutuam këtu në emisionin ton se kartonat mund të jenë përcaktues edhe në këto grupe dhe kështu ndodhi. Meksika kishte po për të parë. Meksika kishte 7 kartona ndërsa Polonia 5 kartona, vetëm nga kartonat kaloi në fazën tjetër të kompeticionit. Shumë interesante humbje që shijon. Bashkim ishte me Polonin. Bashkim Delia tani si shikon këto skuadra deri në këtë moment, për shembull. Argentina e trashi lojën e saj. Po thuajse i shtrëngoi dhëmbët dhe arriti të marrë një rezultat pozitiv. Po është vërtet për Argentinën dhe për disa ekipe tjera që ishin parashikuar, do të thënë nga të gjithë specialistët, ka pasur edhe të papriturat ky kampionat botëror. Por unë do të edhe emisionin e kaluar thash për Australinë, që ka një ekip jashtëzakonisht të përgatitur fizikisht. Dhe kjo bëri edhe ndeshjen e sotme që e u përball, domethënë në çdo cep të fushës, në çdo edhe në mezin e fushës dhe mbrojtja dhe në sulm, u përball me kundërshtarin me dy luftimet dhe e meritoi fitoren. Nga të gjithë thanë që pra Australinë nuk ishte parashikuar që të dilte,
por them që ajo e meritoi fitoren dhe doli në grup 1-16. Patrik, si ke parë këto skuadra si vjet në këtë botror të veçantë? Në gjatë botrori ka pas shumë surpriza, që në Argentina e bëri të parën, pastaj Gjermania e vazhdoi neshën kundër Japonisë. Po ne tifozave të Argentinës shqyrë shtrënguan pak lojën edhe morën pak situatën në kontroll, se ishin pak nangth edhe madje po bëhen një batut me Drilonin edhe po i thoja që nëse Argentina nuk arrin të kualifikohet sot, nuk besoj se do jemi gatshëm emocionalisht që të vinë emision. Po shqyrë e mori situatën në kontroll, u kualifikuan, morën vendin e parë edhe është mirë, jo vetëm për tifozët e Argentinës, po për gjithë tifozët e futbollit që të vazhdojnë të shohin edhe pak Leo Messi, sepse edhe Cristiano Ronaldo sigurisht, sepse botrori fundit edhe. Unë shqyrë që pas kam një të ftuar me tifozin e Argentinës. Me ke jeti? Ja, prapë më pyet. Zdo javë më ndronë ekipën. Një është ajë Gjermania, më ndronë ekipën. Shka ju më mirë, është imburë, si ndronë. Skerdi. Sot ndeshje interesante apo jo? Patjetër që po. Ndeshje të cilat ndeshje që dhan rezultate jo të pritshme deri diku, pasi siç pam Tunizin me Francën, Franca besoi që bëri një shok, mund të themi Tunizis për shkak të historikut të tyre, marrëdhënieve që ata kanë pasur gjatë shekullit të kaluar po dhe këtij shekulli. Nuk e prisja që të alinte Franca, domethënë në këtë lloj të luante me formacionin e dytë. E bëri dhe natyrisht mirë bëri që edhe e humbi ndeshjen. Pa çka sa ajo është e kualifikuar. Ana, përket... jam të lasi çik në fund që të futesh në klim. Vulan të gjithë ngjarjeve sportive. Të ditës si i pe sot edhe sa të ka lëm përshtypje nga ky kampionat botror që zhvillohet ndihmër lidhjen e mesme me i ka pasur polemika të shumta që duhet shkoj aty apo jo. Ja filloj se kam shumë gjëra për të thënë. Tani, që ta sqarojmë një herë, unë e thashë që në fillim që nuk mbahem për ndonjë tifoze të madhe. Këtë vit nuk i kam ndjekur fare, mbas edhe për shkak të angazhimeve. Për shkak të fëmijëve, të punës, të pasdites. Ke pa highlight-et, lajmet, nuk ka rëndësi. Le të themi nga pak, po ajo që shikoj unë çdo ditë është që botrori edhe të gjitha ngjarjet sportive, le të themi që janë një sebep më shumë për të krijuar ca konflikte në familjen tonë. Për... si shikon Altini. Burri që do të shikoj ndeshjet edhe që plasin krizat se fëmijët duan YouTube dhe ai do ndeshjet, po nga ana tjetër një motiv për të dalë nga shtëpia për të ndjekur ndeshjet jashtë, kështu që a mund të rri jashtë botrorit me lejen tuaj, por nëse do të më pyesni se për kë do të bëja tifoza në base, po të kthesha pak sa një kohë në base deri diku 12 vite më përpara, që është i vetmi botror, mendoj Drilon ka qenë në 2010-ën Spanja që ka fituar. Jam saktë? Spanja fitoi me Holandën. Me golin e Iniesta. Jam golin e Iniesta, 117. Me golin atë. Këto janë kujtimet e mia më të fundit, le të themi që vinë nga sporti. Po, unë thash, unë të parë lajmërova që në fillim, madje që kur më solle ftesën. Po, që do që së të theja do t'jo edhe mbaroj kjo punë. Unë kam përjetuar, le të themi, emocionet e vërtetat e sportit në 2010-ën, për herë të parë edhe të fundit, por që realisht kam shijuar shumë në të gjithë dinamikën e ngjarjeve, edhe me faktin pse isha tifoze e Spanjës edhe kuptova se çdo të thoshte të shkonte skuadra me cilën kishe bërë tifo që në fillim, deri në finale dhe të dilte edhe fitimtare. Po duke qenë se edhe në familje, e shikonin sportin edhe për shkak të babit, të vllajit, të kushërinjve, bëshim kështu të gjithë bashkë. Këtu, në 2010-ën, unë jap dorëheqjen. Se tani më kujtove. Po. Kë dhe vllajin që lu futboll ti. Po. Lu futboll. Ato e njohin vetëm për humorin, po për ka luajt futboll. Foza e mamora si ti jam unë. Alti. Po ka luajt futboll. Kam pasur histori shumë bukur me vllajin tën. Lunin gazetarët me artistët. Lozin gazetarët me artistët. Edhe nga smoja gjithmonë nga mbrapa, lunim ekipi gazetarëve përballë artistëve dhe jini të thonë kështu në... Po Besi do të thënë. Po Besi, po ata gjithmonë e kanë vënë si... Si të duash. Besi vinte këtu gjithmonë i shkoj nga mbrapa. Çka ke, E me shumë sërëzishtë.
Dhe i thashëm, s'ka je le humorin, tu është futbol, le i lafet. Si ishte si lojtar? Mirë. Po kaluaj duaj deri vonë, kaluaj deri vonë. Deri para 4 vitesh, 5 vitesh. Mamurasin, korabin, edhe shënkollin. I ka bërë atje në ekip të gjithë duke qeshur. I mora të dhënë atë mirë. Një që një simbolike, bëri gol. Po pra, me gazetarë. Nuk mbet instikti. Name, ne kemi dhe një kallak tjetër që luan po ashtu. Rikthehemi pak tek Botrori. Jo ky. Priteshin këto rezultate në ditën e sotme? Po, unë jam befasuar dhe nga rezultati tjetër, Danimarka e cila humbi me Australinë. Pashka se Australia ka treguar një ndeshje shumë mirë dhe ndeshjen e kaluar. Më befasoi, do me thënë, mendoja e që Danimarka mund t'jepte më shumë, nuk mund t'ishte në këtë, ishte në stagnacion komplet, ishte jashtë do parashikimi. Oke, t'i shikojmë pak rezultatet? Nuk e mendoja e që mund t'arinte Australia e gram polit një ndeshje t'ilë. O, pas ka shënuar Arabia. Skerdi, ja, t'i shikojmë pak rezultatet, Australi, Danimark 1-0, Tunizi, France 1-0, Poloni, Argentin 0-2, Arabia, Saudite, Meksik 1-2. Është rezultatet e ditës, pra, e drilon, që thuhet në media për këtë, mediat botërore, përsa i përket ti kualifikimi që vajti deri te... Pa tjetër, kjo ishte shumë interesante ndeshja e cila pritej, do të kishim Meksikën fazën tjetër, apo do të kishim Poloninë. Me gjitha të, duket sigur edhe Argentina si do të reguan pak bujar me Poloninë, duke pare dhe ndeshje minutat e fundit, pam që në i farë mënyre po e mbanin topin gjusën fushën e vetë, nuk donin që të shnolin më, nuk donin të rezikonin, ishin të knaqur me këtë rezultat, dhe kjo ka bërë bujë. Zoti Delia, kusht të ka lënë më shumë për shtypje në këtë kampionat? Janë disa ekipe, unë do të flisja për Francën, por me ndeshin me Tunizin në Zhgënjevë, këtë ndeshje, dhe dy ndeshje dhe pare i ka dhënë një spektakl të vërtet, jo vetëm për gola dhe si loj. Por sot, si duket, trajneri Deschamps ka menduar që kualifikimin e ka të sigurt, dhe ka përdorur 5 lojtarë tjerë të rinj, duke lën ose duke pushuar në stol disa lojtarë të tjerë. Po kjo më duka të që thani ju, tip karamel ose biskota që i bëri ekipit kundërshtar. Vafer. I bëri të mamë. Kështu që për shtypje, nga këto ekipet, ka bërë dhe Spanja, ka bërë disa ndeshje zakonisht të mira, dhe këto. Shiko, kishim me një djalë në shkollë e Marope. Dhe Holanda, pavarësisht se ka një trajner të shkëlqyer, si përgatitës, që i njef anën taktike të ekipit ti, dhe me ato element që ka, ato po ecin drejt një të etave të kampionatit botëror. Oke, shkojmë pak nga të arshtë flasim me Sokol Bulgun, para disa ditës e kishim studio këtu, në fluturoj, vajti atje për të parë ndeshje Sokol Mimbrëma. Sokol Mimbrëma. Mimbrëma. Pse s'na more dhe në Katar? Po, nuk e kishe vizë. Si po kalon? Shumë mirë. Si është atmosfera? Atmosfera është... Dhe më thënë është një eksperiencë që nuk e kisha provuar më parë, si të mos me tifozët Argentinas që po japin bukurin këti kampionatit. Përveç ekipit edhe tifozët janë të prekullushëm, i kam parë dje, po bënin nxemjen, sepse kam fatin se kam bulevardin Suk Vakfi afër dhe aty ato janë, dhe më thënë e përfshin kompletat e bulevard, dhe filluan që dje dhe përfunduan sot në stadium. Dhe më thënë janë të prekullushëm, janë habitur. Kur i habitur ti që ke luajtur me Tiranën, me ekipet kombëtare, gjitha ndej i ashtë, ke luajtur në Champions League, gjitha me radhë në kompeticionet të rëndësishme, me më një njeri zakont, që nuk ka udhëtuar shumë, si do ndjeje atje? Pa tjetër, ato krijon një atmosferë shumë të ngrohtë, të zjartë, me këngë, ku pa dyshim... Tiret më të zjarta janë Diego, pra nuk, dhe më dhënë, Sadio Messi është një nga legjenda dhe dhe më dhënë një nga lojtarët më të mirë të historisë futbolit, pra pa to Maradona nuk e harrojnë dhe para çdo këngë që këndojnë, Diego është, dhe më dhënë, Maradona është, dhe më dhënë, pra to... Sot Sokol, që të
Pëlqeu më shumë në ndeshjet e ditës sot me fitoria Australisë apo performanca e Argentinës? Realisht unë kam qenë në stadium ke ndeshja Danemarkë-Australi dhe më bëri përshtypje ekipi i Australisë. Do më thënë një ekip kompakt, stoike dhe tyrat e veta, nuk doli asë një herë në aventur, edhe pse me një barazim ato u kualifikonin, dhe më bëri përshtypje për keq Danimarka, do më thënë një ekip pa nerv, pa karakter, pa befasi, dhe ato levizet e trajnerit nuk më pëlqyen, sepse nuk, ato e kishin si neshe finale dhe nuk, do më thënë, më bëri përshtypje, do më thënë, një ekip të do. Bashkim do të bëj një pyetje, Sokol. Oh. Mi mbrëma, Sokol. Mi mbrëma përse. Me që jeni në Katar dhe ka një komunitet shqiptar në Katar, mundet ose ka nevoj Katari për trajner shqiptar që kanë UEFA A, UEFA Pro, janë të vleshme këto, pavarësisht se janë vetëm në Europë, mundet të atere, profesor, ketë mundësi një trajner i specializuar Shqipëri dhe mundet të japi kontributin e tyre në Katar? Atëherë pyetja është me vend, sepse un kam UEFA-n pro për vete dhe kam aplikuar këtej, por pasaporta që kemi na pengon shumë, domethënë pasaporta. Këtu për shembull para se të vinte Xavi, ka qenë ke Akademia Aspire, që është një nga akademitë më të mira në botë, kanë qenë trajnerë jugosllav, domethënë ishte shkolla jugosllave, ka qenë Boran Milutinovic. Pastaj, këto anua nga Holanda, nga futbolli holandez, dhe unë them që me pasaportën që kemi nuk mund vim dot. Skerdi, drejton, pyetje, kemi. Okej, pyetje për Sokolin. Ka pasur skepticizëm në Shqipëri sa i përket vendit ku po zhvillohet Kupa e Botës, për mënyrën se si po trajtojnë njerëzit, por ju jeni atje, tani keni më shumë njohje për këtë vend. Si ka qenë, cilat janë impresionet tuaja të para? Atëre, të gjitha këto bien poshtë kur vjen këtu, sepse unë kam dëgjuar dhe Schneider dhe Iniesta, sepse Schneider jeton me familjen e vet ke Lusaj, në lagjën Lusaj, bulevardi Lusajlit, dhe ka thënë që organizimi është perfekt, ndihemi shumë mirë dhe ka një mikpritje nga i gjithë vendi. Këtu i gjithë shteti është pushim dhe janë të gjithë vullnetarë dhe mirë presin të gjithë këto tifozat dhe i ndihmojnë, biles metroja është bërë një hit të gjithë tifozat, sepse levizën me metro se distancat janë shkurtra, dhe du të them që është një realitet tjetër nga qa flitet në për media, ose qa jepet, njerëzit janë të lirë në stadium, edhe do më dhënë, sepse sot për shumë në ndeshën të një marga Australi, ishte temperatura 25 grad, dhe kudo kishte kondicioner, mbra poshtë sërdiljes, ishin komplet, të gjithë stadiumi ishte, do më dhënë është një klim shumë e mirë për të luajtur futbol dhe për tifozat që e ndjekin. Dhe unë nuk shoh ndonjë, siç kam dëgjuar në media, që s'lejohet me filmu, s'lejohet me bë foto, s'lejohet me përqafu të dashur, ana nuk e di. Të gjitha këto domethënë bien poshtë, sepse i kam parë vetë me sy dhe realiteti është krejt ndryshe. Okej. Po, Sokol. Sokol, përshëndetje. Duke qenë se ky botror luhet në kushte jo normale, sepse në nëntor domethënë është herë e parë që zhvillohet një botror, si e kam parë, si ju është dukur? Po themi tifozëve europian, trajnerëve të ekipeve europiane, apo dhe ekipeve të mëdhaja botërore. Si është dukur ky, si e kanë parë këtë botëror aty? Si janë përshtypjet, si është menduar, si është folë media? Çdo gjë është okay, sepse përshtypjet, për shembull, unë kam qenë ke rezidenca Hollandës, kam parë vendin ku rrin Anglia, domethënë çdo gjë është okay, në të gjitha, domethënë i bëhet një shërbim, domethënë nuk di ç'të them, domethënë çdo gjë është e organizuar dhe e rregulluar në bazë të gjitha gjërave që të jenë qetë dhe të luajnë futboll. Pa klimën sot e pash vetë, thuhet shumë nëpër media që është vap. Domethënë këtu në çdo po ju them një rast tipik, siç janë kanalet për shembull e shatrivaneve që janë nën tokë, aty del ajri i kondicionuar, pra edhe kur ecën rrugë ka është freskët. Mos them pastaj nëpër metro ose nëpër stadium, që çdo gjë është, domethënë, e rregulluar për çdo gjë është çdo të gjitha kushtet janë krijuar që të bëhet një organizim ose një botror fantastik. Nuk e di domethënë se ç'a ndodh ke mediat e tjera në vendet e tjera, nuk. Okej, ç'a ndeshje do jesh? Do jesh Zvicër
Serbi? Jo, aty nuk do jem se s'kam ne qef me shku në Zvicër Serbi. Sot për shumë luknaqe me tifozët australian, sepse ishin shumë qet, vetëm këndonin, domethënë ndryshe nga tifozat danes që ishin shumë stresuar, ndoshta ja jepte ekipin fush. Un kam parë Kroaci-Kanada, ndeshjen e sotme, Gan-Kore, edhe aty jam surprizuar nga ajo ndeshje, u bë ndeshje shumë e bukur. Brazil që fitoi 1-0, Brazili me se nga që jam bëshë ndeshe Brazil, Brazil-Zvizër. Pra ndaj ke dhe bluzën e verë sot, po duket sigurisht edhe në Argentinën ta një ndaj. Ispo e kuptojnë. E pesha këta për kundrapesh. Ok. Kolisë të tjetë e gjëshën bukur që kishte shumë festet këti fozët e Australisë, ishe dhe në stadium e ke parë ndeshen, po dëftoj edhe ty që ndikim një feste si është bërë në Australi, ora 3 natës, gjithë kanë dalë jashtë për të festuar, mendimin e regjizorit dhe shojmë këtë moment, është një feste e jashtëzakonshme, Australia shkoj në fazën tjetër të botërorit. Po, dakor, Kolisi për të mbyllur. Po. Për të mbyllur se jemi në fund, kush e fiton të kampionatin? Po, unë du një finale... Se tani ke vajtë Katari, shikon dhe më mirë. Por mu një finale do jetë Brazil-Argentin, pas ta e të fitoj kush është më i mirë. E ka thënë, Brazil e Argentinë, dy skuadra... Po e ka thënë fakt edhe këtu. Finale latine, e? Dy latine dhe që luajnë futbol bugur. Me që Europianet ishin pak naqër me këtë organizim, e merito Brazil dhe Argentina. Mirë, të falenderojmë për këtë lidhje nga... Drillon, vetëm Koli është, apo jo? Vetëm Koli, vetëm Koli. Oke, në regu. Oke, së Koli të përshëndesim. Përshëndesim për këtë lidhje dhe naturisht do jemi që këtani, do bësh dhe rolin e gazetarit, ditë tjetër. Që ka roli bukur. Falenderoj. Oke. Klodi, së Koli Burku, një lojtari Tiranës, thot që këtë profesion që këtë i bukur, thot. Shumë i bukur. Këtë korespondentin. Si do mos kur kap dy ekstremet, më gjesi dhe mbromin është. E kuptoj. Kjodi, po me ndonë në gjesim duke të një. Po parë që të më nga të smoj vetë, po them që ta kujtova unë. Ana, jo, të presim mesin në mëgjes, kur Klodi në emision e mëgjesit... O, po ka një personal se më nga smoj i klajnë. Të jenë, po themi persona që flasin aty, ose që informojnë, flasin dhe për futbolin. Êshtë i personal tipik, sul që e di se e ndjek emisionin e... Gjithë ndjekim emisionin zjo me Klodi. Oke, edhe... është i personaj me emri Skënderi, Sulqe. I po, kur je në... Kur bën emision dhe në radio dhe në televizion, Ana e di shumë mirë, kur të merë di kusht i kryon në mëndjen tënde një profil, pa ti nuk e shikon atë që të merë telefonin, kryon në mëndjen një... Pra kryon një loj identikiti në thonë. Të merë në radio? Jo, më shkruan. Po i njët impact është, i loj komunikim. Pra ti kryon një loj identikiti për këtë person, janë këtë kronikës zezë, edhe thua kush është të personaj, mirë po është i artikuluar, shkruan mirë, edhe unë mendoj që e ndi eksport, dhe gjithmonë më bën pyetje për sportin, po nuk e di përse më bën pyetje, nuk e di përse bën pyetje, përshëndesim, Skënder, bën pyetje të vështira, duhet një këtë këtë këtë, sepse unë adresoj gjithmonë në emisionin tëndë, edhe i bën pyetje shumë të vështira. Më në ka shkujt njërë kjo Skënderi, edhe në ndoshtë. Edhe në emision në brëme, gjatë kampionatit, ka pas pak najsi për superiore. Ka pas pak najsi për superiore. Dhe gjithmonë e adresoj të... E kuptoj, të falenderoj. Ishtë që ka lidi, nuk është rastësi ftesa ima, që më ke borë, falenderi. Me gjithë më të klasi për botëror, më mund të themi të dy lafe për Dinamon. Shpet e shpet. Si është situata? Shpet e shpet, besoj se situata është shumë e mirë, edhe ambienti... Harmoni ka brënda ekipit, jemi shumë mirë dhe besoj se jemi në rrugën e dur drejt rikëtimin Superliga, aty ku ekipit Dinamos, emri Dinamos i takon edhe tifozeris, edhe besoj se një piesë e lojtarve që kanë ndërmjë nga vjetë aty që ramo kategoria, besoj se ja kemi borç atyre tifozve, emri Dinamos edhe presidentit për ta rikëtyr Dinamos në vëndin që i takon. E kuptoj. Oke, pra. E po, objektive është që të futeni apo kampion, apo... Objektivi është kampion edhe në gjithje në Superligë. Oke. E duan një kupë, si duhet. Qartë. Tërsa unë tani duan një break, një pushim të vogël. Shkojmë në publicitet dhe rikëtemi në pjesën tjetër. Mirë, jemi rikëtyrë, flasim edhe për Katarin, flasim edhe për gjitha skuadrat tashmë që janë kualifikuar ditën e sotme. Kemi edhe shumë video
Po. Interesante që përgjithur nga gazetarit Ilon Xhepollari. Po, në fakt doja të pyesja shkurtimisht para se të shkojmë tek videot, bashkim, si e pritë këtë humbjen e Francës sot nga Tunizia? Ishte një ekip që e papritur kjo. Një ekip që doli në 90 minuta vetëm për të bërë një nxemje për mua. Nuk luajti me shpirt si ka luajtur të dy në shtetia. Zbëri, do të thonë, një aksion. Flasin frengisht atë bashkë. Një aksion të rregull. Po, ai ka menduar më shumë, ka menduar Deschamps, ka menduar më shumë për një të 16-tat se sa mendoi për këtë ndeshje. Pesë titularët, pesë senatorët e ekipit, Griezmann, Mbappé, Rabiot dhe lojtarë të tjerë, dhe atë lojtarin Sulmus. Më fal, ishte gjithë 11 që ndruar sot. Dhe unë vetëm një pyetje kisha për gazetarët investigativ, se pash Deschampin me gjithë se ishte i humbur, e pash Deschampin... Kështë investigativ të? Po, jo. Jo, për gjithë të marë, ti e jana investigative? Për gazetarët atëre. Për gazetarët duat di qëfar i tha Deschampin... Për investigative? Qëfar i tha? Në falë, qëfar i tha Deschampin, kush ma... Do shta në një shkri, do shta në një shkri, po një gjithë. Po e mendojtë. Si? Do ta mendoj të. Se shumë episode po ndodhin. Jo, ishte shumë e rëndësishme çfarë i tha Deschampi, duke qeshur, i tha autorit golit, Nasim, mos gaboj, dhe çfarë i tha duke folur dhe duke mbajtur dorën, kuqë mos e kanë kap pas media, se prandaj e prit dorën. Dhe duke qeshur, dhe duke qeshur. Një kohë që ky ishte autori i golit, dhe ai duke përshëndet ose Okej, në rregull. Kështu që ishte një ndeshje domethënë tan loj për stritje, jo loj. Justifikon, domethënë për mënyrën se si rrihet botërori e justifikon këtë qasje të Francës. Po ai mendoi për një 16, ka prapë për të rekuperuar një 16-ën dhe. Shikoj, një ekip i madh nuk mund sillet. Jo, më fal, një ekip i madh nuk mund sillet me këtë me thëlloj se ka dinjitet, ka personalitet. Dhe Franca është kampion e botës dhe nuk sillet me këtë. Po, ndodhin duke pasur mendën e kualifikimi që nga ndeshja kaluar dhe fokusi nuk ka qenë maksimal, kështu që prandaj ndodhin këto gjëra në futboll. Okay, megjithatë un kam një këndvështrim ndryshe edhe si tifozi i Francës, Deschamps ju dha mundësi të gjithë futbollistëve të formacionit dytë, po. Ça zgjedhje e bën me Francën? Interesante besoj. Not too bad. Edhe do të thojë që Deschamps aktivizoi formacionin e dytë për të marrë përgjigje pozitive nga ta, për t'i patur më në formë për ndeshjen me fazë me eliminim direkt dhe nuk i mori. Ky është zgjënjimi edhe jemi te ilustrime drilon. Okej, të ndjekim tani kronikën për mbledhjen e ndeshjeve që janë luajtur sot në orën 16:00. Mirë, jemi rikthyer në studio. Drilon, qëndrojmë pak tek Franca, kjo humbje që sot në ditën e sotme nuk pritej kjo humbje nga kjo. Sigurisht Franca është favorite për të fituar kompeticionin, kampionja në fuqi. Ka pasur performanca të mira në dy ndeshjet e para, por ndryshimi i trajnerit Deschamps për të aktivizuar futbollistë të rinj për t'i patur të karikuar edhe ata për ndeshjet. Në fakt mundot të tregjesh vëmendjen e gjithë paneleve, domethënë jo vetëm panelit tënd, tregjesh edhe panelit tjetër. Po mund të bëjmë edhe një pyetje nga paneli tjetër. Dhe për ta kuptuar. Ishe karrigë. Zi, ishe karrigë. Ja, po. Të duhet. Hajde të rindon të fillojmë çik. Për te batutës, edhe po thoja që Franca sigurisht që pritej shumë nga gjelat sot, por ata gjithmonë gjelat edhe zihen her pas here, siç ndodh edhe në Kotec, edhe në kuptimin figurativ. Megjithatë marrëdhënia mes tyre është përmirësuar, ka harmoni. Mbappé, i cili është personazhi më i diskutuar, personazhi i cili gjithmonë me sjelljet e tij kritikohet, ka problematika me shokët e skuadrës, është bashkuar me Rabiot në kompeticionin e fundit, të dy u grindën madje edhe familjarët, kurse në së fundi janë parë të bashkuar së bashku me Giroud. Kemi edhe foton ilustrative pas, ku është Giroud me Mbappé. Se ishte Livia dje showbizi këtu, po ti je më keq. Kjo nuk është keq showbizi. Kjo është harmonia shumë e rëndësishme. Ne kemi aty pimë dhe kafe të kemi parë dhe kur pim kafe mbas ditët e orë. O, është pa parë, se ku i vjek, se ku i gjen këto informacion, se di. Po mos i gjen këto informacione, s'do ishim këtu. Dakor, dakor, po je të shkuar. Jo, nuk jam i trishtuar, se ne kemi edhe bardhin këtu, sa e rëndësishme është harmonia në skuadrë, për shumë. Kur ke një yll i cili prish gjithë ekipin. Për posë kualitetit që duhet kësë skuadra, është gjë më rëndësishme harmonia brenda grupit, sepse fryma edhe harmonia e përsërisë edhe një herë është ajo që e çon ekipin larg. Unë sulse desha të shtoja diçka në lidhje me Francën. Unë mendoj që largimi i Benzemas besoi ka
Benzema dihen vlerat e këtij lojtari top i art në fuqi e të gjitha me radh, por besoj që për skemën e Francës Giroud është më efektiv se sa Benzema. Duke parë dhe golat që ka shënuar, por duke parë dhe suksesin e 2000 suksesin e botrorit të 2018-s. Giroud shumë i rëndësishëm, nuk shkoi asnjë gol. Një sekond. Asnjë goditje në port. Atëherë për skemat që ka bërë, për skemat që ka bërë Deschamps, ai pe në 2020-ën europian. Po, më fal. Në 2018-ën ai luajti Benzema. Po luajti, nuk luajti Giroud. Po, po ç'a rezultati pa Francë? Benzema pas një momenti delikat. Asnjë rezultat mirë nuk ka. Sa vite ka Benzema në eliminimin e Francës? Benzema në eliminimin e Francës shënoi 2 gola. Në ndeshjen kundër Zvicrës. Sa gola ka shënuar Giroud, sa ka shënuar Benzema? 2 gola. Tani nuk është fal Benzema. Do të merrni Po se e neglizhon mbrojtja franceze edhe hajnë ato dy gole dhe Franca eliminohet. Ne ju gabim në skemë, në skemat e Francës, Giroud është më efektiv se Benzema. Në momentin më të shkëlqyer të karrierës tij, ka qenë i pezuar. E tregojnë performancat e Giroud, e tregojnë golat e Giroud, e tregojnë edhe trofet që ka marrë. Nuk po flasim për një lojtar të nivelit mesëm që mos përshtatet në skemë, Benzema është top i art. Unë e para preva, ta thash më parë që Benzema pa hequr vlerat sepse është top i art fuqi dhe një lojtar i ut. Por Giroud më thash që në skemat e Francës është më efektiv. Atëherë më thuaj ku, atëherë më thuaj ku ishte Giroud në 2018-ën që Franca fitoi botrorin. Ka qenë më shumë se sa Benzema s'ka qenë fare. Po nuk ka goditur asnjë gol. Giroud ka qenë në formacion Benzema. 2018. Benzema nuk ka qenë gjithë këto vite për shkak të skandalit, por sepse Giroud ka qenë nivel më të mirë se Benzema. Shiko statistikat dhe shiko formacionet që ka pas Franca. Po Benzema nuk ka qenë, nuk është çështi statistikash më vërtet. Sepse Benzema. Po pra ta them, nuk është se nuk ka qenë dëshira e skemës, ose zgjedhja e skemës, ka pasur probleme. Është çështje skemash kjo punë. Po nuk është çështje skemash, sepse është skemi trajner futbolli dhe thoni dhe bëj raportin si gazetar dhe kush më i rëndësishëm kombëtar e Giroud apo Benzema? Benzema nuk është thirrur në ekipin kombëtar. Me Dinamon je? Dërlon ti me Dinamon je? Unë ka vënë shqiptar. Sa gola ka shkuar Benzema? Po jemi sinkron. Sa gola ka shkuar Giroud para se Giroud barazoi rekordin e Se nuk ka dhënë një emision sportiv. Sepse Benzema ka 10 vjet që nuk thirret në kontare për shkak të skandalit. Po dhe kur është thirrur pra, nuk mund t'i kërkosh, nuk mund t'i krahasosh me njëri tjetrin statistikat e Benzemas dhe Giroudit kur Benzema nuk është thirrur 10 vjet. Statistika spati pati Franca në 2020-ën në European. Ka shënuar 5 gole në asnjë ndeshje sa lojti. 5 gole në asnjë ndeshje sa lojti edhe në ndeshje përfundimtar. S'është faj Benzemas. Kur shënon Sulmusi, nëse një Sulmus shënon 2 gola, s'është faji i Sulmusit pse pson? Mfal, një sekond. Stop. Urdhëro profesor, zgjidhe pak situatën. Ja, statistikat, domethënë flasin për Benzema. Por unë flas, jam mfal, kontare flasin për Giroud, ose është marrë 2 gola, po të mbaroj në leta. Fal, po të mbaroj. Leta. Statistikat flasin për Benzema. Ka fituar topin e art në Realin. Domethënë ka dhënë kontributin din gjithë. Patjetër po. Duhet një moment. Një moment që ky është moment deciziv për sa i përket ekipit francez, që ka dy lojtarë, domethënë në ekip dy kolçenusa. Dhe duhet një moment. Po këtë moment e fitoi dhe Rabiot me Pogba. Pogbaja ishte lojtar i kryesor i mezit fushës dhe u fut Rabiot, është lojtar që ka dhënë mbi 100% për ekipin. Shumë vërtet, po. Kështu që edhe momenti që ka kaluar Giroud është moment shumë i mirë. Momenti është shumë i mirë për Giroud dhe për Rabiot. Të dy lojtarë ishin planifikuar, të dy ishin planifikuar të jenë në stolin rezerva. Kështu që nuk duhet, statistikat kanë të dhëna të tyre dhe gjitha janë të rëndësishme, por rëndësishme është çfarë po japin tash në këto momente. Të dy lojtarët që mendoheshin që ishin po. Po, për këtë po pikrisht unë këtë doja të vë janë në dukje. Për sa i përket të dy lojtarëve, dhe po japim jashtëzakonisht janë kemi një foto interesante, më duket Drilon. Shtylla kryesore e ekipit francez tani. Edhe video që janë, e shikon çfarë bën gjelat altin, vetëm trazira shkaktojnë edhe le të hapin shumë gjelat. Tani është këtu janë bashkuar, pra janë bashkuar pas një momenti të vështirë për qafojnë njëri tjetrin Mbappé, Giroud edhe Rabiot. Po kemi një lajm fakt të trisht, një tifoz iranian doli të festonte fitoren e Amerikës dhe në moment është vrarë në Iran, është vrarë nga shteti i tij me sniper. Kjo është bërë virale, një ngjarje të mëshme. Skandaloze. Kemi edhe follow-on ilustruese. Është bërë viral në Ky djali? Ky djali. Të mëshme. Po festonte fitoren e Amerikës. Ishte iranian, por ishte në Iran dhe i festonte për fitoren e Amerikës. Te janë raste skandaloze. Raste është varë me sniper. Lere të fitojnë me sniper, po.
Po me sniper është. Po me sniper është. Në shumë atmosferë tani fusim diçka, sepse botërori jep edhe mesazhe, futbollisti Maroken Hakim ka dhënë një mesazh pas fitores që ata arritën 2-0 ndaj Belgjikës, shkruan për nënën e tij dhe në tërësi për gjithë familjen, të cilët kanë sakrifikuar shumë. Këto janë fjalët që ka thënë futbollisti Maroken. Fakt janë shumë prekse dhe të ndjera, duhet të thënë. Natyrisht. Kemi edhe foton që ai puth nënën e vet, është shumë interesante, se nuk na vjen çdo ditë. Hakimi, pikërisht po prandaj edhe si nën, Ana mund ta thotë më bukur këtë. Pikërisht më shumë. Ana, kë pëlqen nga futbollistët? Të gjitha korave më mirë ose të korave të mia? Tani po na habit fare tani. Po, këtë të gjitha korave. Unë tani po tregohem më e sinqert se kurrë më përpara. Do të shkoj prapë në vitet 2000, kur kam qenë diku te... Ose të regomë. Ua, po të kam kompleks fare, more. Po, jo se kisha për... Kam qenë diku 7 vjeqe, le të themi. Po, 30 vjeqe kloti, 3 vjeqe jam. Se tani, unë mendoj ndeshet edhe tifozërinë e familjes, me qënë se ishim edhe në temën, për fjalet që thoshte futbolisti... Për familjen, për nanën edhe për vlezrit e ti. Edhe leta lidh me vllajin tim, ne kishim një dhomën tonë përbashkët të gjumet, edhe në dhomë, në muret e dhomës, ishin futbolistët më të dëgjuar të Milanit. Dhe Oliver Bierhoff, jam e sakt, se shikoj kështu gjithë pikpyetje. Shevchenko, madje, ky Shevchenko e kam si imazh horrori, se asaj fletës, posterit që gjendej në për intervista. Po Shevchenko, ne më falë, e ke pasur në pas 2002-shit, se Shevchenko, atër ka ardhë, 2001-2002. Po ja, super, unë thash vitet 2000, në atë periudhë, jam prap në regullë, se mund mos e kujtoj eksakt. Foto të gjetura në revista. Mua nuk më bie mirë kjo, që më thot disa emra që kanë të bëj me i personë. Po pra, po unë po ta them. Nuk e di. Oraltin. Nuk e di. Se do të ndjerë shemra. Do ta thuash ti apo do ta thuash ti? Jo, më jo, më ne e tham që në fillim. Vllai, Besim bante në muret e dhomës. Po pa tjetër, foto. I ka thënë sa gjera Besim. Sa që dyja pas ka bërë Besi, po pas emisionit. Dhe po e fisja më përpara i thash, ka ndonjë emër që s'duhet të harroj? Shevchenko, Maldini dhe Bierhoff. Këto tre emra më ka. Po na ndiqka tani. Dhe pa tjetër që po, Shevchenko kishte pësuar një kështu. Kishte pësuar një problem tek letra, tek posteri dhe tek pjesa e dhëmbëve, ishte një foto kështu duke qeshur. Ishte munduar të bënte ca ngjitje të letrave të tjera që posteri të mos prishej. Pjesa e buzëqes që Shevchenkos ishte shndërruar në një pamje horror. Këtu qëndrojmë. Si ju duket vetja këtu në emision sporti, se gjithmonë jeni përgjigja qytetarit tërë ditën me pensionet merr. Ku di gjithë këto, domethënë, ku si gjeno? Pse më ngasmove te kjo pjesë? E disa shpejt ikin vitet, kështu që si do ju duhet. Ato çan do sa vite janë sa kështu. Ajo është pastaj është pjesë e profesionit, por që shiko, sulse çdo gazetar, shiko, puna ndonjëherë bëhet e përditshme, ndonjëherë edhe boring, e mërzitshme, por ka nevojë për emocione të bukura, të ndryshme, siç është edhe kjo sonte, e kupton? Që ndryshon. Pra ne këtu që jemi, domethënë disa gazetar, nuk e kemi atë lloj lirshmërie, po themi siç jemi në emisionet tona. Jemi e kemi më në kontroll situatën. Kurse këtu jemi pak më jemi më këndshëm këtu, për të vetë me në arsye se s'mund të jemi aq komod sa ti, se në njerë lëshojmë vete. Edhe ne kur vim aty të emision të jua, ja shu jemi. Po, pas asaj, pas të gjami. Mirë, Ermal, shkojmë edhe të ndesjet. Të ditë së nesëme. Kemi edhe programin përsa i përket takimeve. Jemi këtu, Dorisa. Nga grupi F, Kanada, Marok në orën 16.00, Kroaci, Belgjik në orën po ashtu 16.00. Kemi grupi ne në orën 18.00, do luet Costa Rica, Gjermani, Japoni, Spanjë. Zoti Delia, do të ndeshet nesër, po të japi ndeshe Kroaci, Belgjik, po të japi pak më. Në ato që kemi parë me përsa i përket Kroacis, ka bërë ndeshe shumë të mira, sidomos ndeshen e fundit, dhe mendoj që Kroacia do kualifikohet. Ndeshe tjera... Costa Rica, Gjermani? Asë... Që kemi thënë, po... Po që ka futbolit asë njerë nuk e djetë, po këto ekipet e mëdhaja. Në qofë se humbin ose barazojnë me këto ekipet e vogla, atare në Moskanë më pretendime për... Historikisht shu janë eliminuar. Jo, mund të kjetë vetëm ajo që kanë dohtë... Nga Japonia... Jo, kanë dohtë në ndeshën e para, jo me Algerinë, 82-shën ose me ekipet tjera. Kurse i kur janë për kualifikim, këto din të atregojnë vetën.
Dhe ekipet e mëdhaja gjithmonë momentet vështira gjithmonë e kanë treguar veten. Kështu që edhe nesër Gjermania do ta tregoj veten për sa i përket kësaj ndeshje. Ja, është dhe takimi tjetër, është Japonia me Spanjën. Unë gjykoj Gjermani, Spanjë, Marok edhe Kroaci. Gjykoj që mund të dalin në 1-16-at. Ky është mendimi im. Okej, Sylozeki, filloje vet nga e para deri te fundi. Kanada Marok patjetër që Maroku ka bërë ndeshjen e kaluar ka bërë ndeshje të shkëlqyer ku mundi Belgjikën. Kanadaja s'ka marrë asnjë pikë në këtë botror. Mendoj që Maroku nuk e diskutoi fare që Maroku do kalojmë tej. Sa i përket Kroaci-Belgjik, do jetë një ndeshje e fortë sepse të dyja kanë organika shumë mira, kanë elemente shumë mirë në përbërje të tyre. Belgjika çaloi ndeshjen e fundit, ndërsa Kroacia është gjithmonë ajo që ne njohim, Kroacia me atë shpirtin e fortë dhe me ata futbollistët që luftojnë deri në fund dhe kanë përshtypjen që Kroacia do e kalojë Belgjikën, edhe pse Belgjika ka disa hyje që nuk janë në formën më të mirë të mundshme në kombëtare si De Bruyne, Batshuayi, Lukaku e tjerë. Patrik, si e shikon këtë ditë? Mendoj se Kanadaja do mundohet të marrë sigur edhe vetëm një pikë, që mos ta mbylli këtë aventurë në botror pa asnjë pikë. Kroacia me Belgjikën është pak ndeshje e vështirë për të gjykuar, sepse të dyja skuadrave, Kroacia luan dhe përparazime dhe mund të kualifikohet, po Belgjika si duhet patjetër fitore dhe mendoj se do sulmojnë. Gjermania nëse nuk fiton nesër është totalisht e pabesueshme, domethënë edhe Spanja besoj se fiton me Japoninë sepse është një nga ekipet e vetme që ka bindur gjatë këtij botërori. Gjermania është në duart e Spanjës, nëse Japonia mund të kalojë, Gjermania skualifikohet, kështu që edhe Spanja rrezikon në rast të sepse kush audiencë drejtori, po tani nuk e kam autorizimin për të. Nuk rrezikon sepse Spanja ka kolaborazhin. Një minutë kur bëhet muhabet drejtorës lihet, o skerdi. Lutem, ja serioze këtë. Sepse nuk e kam të autorizuar për ta thënë, por që nuk e dini që do isha, zotëror, sa mos e të ndjekin ty, por kështu që jam e heq modestin në këtë drejtim dhe ndjekin emisionin. Ndërsa për këto është, shiko, Kanadaja, unë mendova në ndeshjen e parë, ka bërë ndeshje shumë të mirë, dhe tha që do tjetë në një nga ato ekipet që në letër kur e nisë botërorin, ose për parë se ta filloj, është, okej, Kanadaja, por që bërë një performans shumë të mirë ndeshjen e parë, është me 0 pikë, por kod. Pastaj Kroacia e Belgjika dihet tani më, edhe pse shoh favorite Kroacin me shumë respekt për Belgjikën. Kalove mirë këtu. Gjermani Spanja ato do ndjekin. Po kam dëshirë të vi sërish një herë tjetër. Po do vi shumë e përgatitur. Patrik, sa gola ke bër? Dinamo. Deri tani nuk kam shënuar asnjë gol, vetëm 2 asist në 2 ndeshjet e fundit sepse vi nga një dëmtim. Shiko, në një futboll të shërbesh është më mirë, se këta në Shqipëri, këta po dolen vetëm i bjerën. Pam me kontar. Mirë është edhe të shënosh, po vi nga i dëmtim shumë i gjatë, që më ka mbajtur rreth 6 muajsh jashtë fushave. Winger, edhe, po, winger edhe... Kam parë në ndeshje dhe thash, që kjo që e ka dorë lojtari, thash. Shpasë më ndeshje. Ka qenë superiore, dhe? Ka qenë superiore. I shpejt, shu anë, shumë jo. Shumë i shpejt, edhe shumë. Edhe djetë nuk majnë mëndë. Po dëmtimi i ka prish punë, dhe thasë. Nuk majnë, që pa më shumë, që pa më shumë, që pa më shumë, po pra i këte anës. Këtu, majtas, majtas. Majtas e djathas nga të dy kratë. Edhe se paska mundu. Hajde bëjmë nga një foto selfie djetë dhe lënë, tani bashkojme djetë këtu, Ana, të lutem. Klodi, në ndimon me një selfie? Një selfie kur të në vejtë, Klodi për shumë të drejtori të një, nuk bëndo të selfie. Jo, po, për fatë mjë si jam të dhe ne, se do kishtë të dhe një bërë. Mirë, mirë, ne ju falenderoj. Deri nesër ju të kaloni shumë mirë, do të jemi sërish në orë 22:00. Natën e mirë. Natën e mirë.